po për reforma të nevojshme dhe të mirë fillta që i duan vendit, qoftë në arsim, qoftë në shëndetësi, qoftë në ekonomi, pra në të gjitha fushat. Reformat asnjëherë nuk fitojnë zgjedhje. Reformat gjithmonë humbin zgjedhje. Po. Mirë, po pa i filluar ato, nuk mund të synosh ta përmirësosh vendin. Dikush duhet të sakrifikohet. Derisa jemi tek shifrat, ekonomia, kemi një postim të ambasadores së SBA-s në Shqipëri, Juri Kim, që është shumë aktive, që ka treguar se ka një rritje prej 78 milion euro të investimeve për te oqeanit në SBA, pra 422 milion euro ka shku investimet në vitin 2021 dhe shojmë një rritje nga viti në vit. Sa kemi pasur ne fokus tek diçka tjetër? Sa janë investimet amerikane në Kosovë? Po pikërisht për këtë dhe e kam shkëlqyer këtë detaj sot. Shtetet Bashkuara janë investitori i 9 në Kosovë. Në Kosovë, nga të gjitha vendet tjera është i 9. I 9. Që nuk do duhet të ishte pranueshme. Mirë, por nëse nuk i keni relacion, për shembull ne mund ta akuzojmë Edi Rama për shumë gjëra. Mi për relacionet e ti me Shtetet Bashkuara nuk kanë qenë kur më mirë, asin lider tjetër nuk i ka pasur. Në vërtet. E, do thotë Edi Rama e ka mësuar këtë lojën se si duhet të punohet për Shtetet Bashkuara dhe po punon dhe rezultate shihet edhe nga investimet amerikane. Pra Kosova cila është bërë, është gatuar nga Shtetet Bashkuara, vazhdon të mos tërheq investime amerikane ende, pse e kemi një politikë cila mendon vetëm në gjojën e vetë. Ishte edhe qështja e projektit të gazit amerikan, një qështje që u diskutu shumë. Letë ma të justifikoj dikush, kur Kongresi Amerikan i alokon dhe i miraton 200 milion euro për këtë projekt, dhe kemi një politikë, një klasë politike në Kosovë se le refuzonin gjithë të tilë. Ato lekja, është humbur, këj fond është humbur. MCC-ja nuk ka dalë të flasë, vetëm pse nuk ka dashur që të përzihet në kohën e zgjedhjeve. Mirë, por nëse fletë, biozyrtarisht, në takimet të ndryshme, ky projekt është i vdekur. Dhe është i vdekur nga vendimet të cilat i ka marrë qeveria Kosovës. Ka vendime shumë të gabuara. Pra, nuk ka gjasa që ato të realokohen, diku e kësi forma si që janë prezentuar nga... Ja, janë prezentuar disa projekte të cilat janë më të vogla, mirë po ato nuk arrinë bugjetin e 200 milion. Do të jenë një bugjet shumë e vogël, vetëm për mos ta tërhequr MCC-n fare nga Kosova. Mirë po ky projekt i cili nuk është vetëm projekti energjisë. Nuk mund të analizosh këtë projekt vetëm nga aspekti i puro energjisë, duhet të analizosh edhe nga aspekti gjeopolitik. Pikërisht dhe këto... për këtë desha të pyes që sa kemi kushtuar rëndësi që të kemi investime dhe asete amerikane, pasi po të jenë ato më prezente në Kosovë edhe interesi për të mbrojt ato do të ishte më i madh nga vetë SBA-ja. Po shikoni, ne kemi pasur... Si bën për shembull Gjermania në raport me Serbinë. Po shikoni, ne kemi pasur... Investitor të shumë dhe shpeshherë merë vendime në raport dhe në interes të investitorve që shkojnë në favor të Serbisë. Një nga punët më të rëndësishme të çdo ambasade në çdo vend është të promovoj dhe të ndihmoj dhe të ruaj investimet e vendit të vetë në atë vend. Pra, nëse do të kishte investitor të mëdhaj të Shtetit Bashkuara në Kosovë, atëherë puna ambasadës do të ishte që ti ndihmon të këto investime. Kishim Counter Global dhe kishte përkrahjen e fuqishme të ambasadës amerikane dhe të qeverisë amerikane. Ndërkohë që kishim politikanë dhe parti politike kosovare të cilët e kundërshtonin. Dhe ai projekt u dështoi. Po. E kemi tani projektin e gazit, i cili gjithashtu u kundërshtua dhe po të kishim një projekt të tillë, sepse nuk është projekti vetëm i gazjellësit. Ka pasur edhe projekti edhe termocentralit me gaz. Po. Cili do të kalonte shumë prej 1 miliardit. Dhe nuk është vetëm projekti për energjin, po është edhe projekti se ti po futesh në sferën e influencës së Shtetit të Bashkuara për mes investimeve të tyre strategjike. Nëse lexohet veç pak ulëmtohet në çështjet e gazit, për shembull, alternativa e këtij gazelci është ai gazi i cili vjen përmes nga Rusia, Turqia, Bullgaria dhe kalon në Serbi, i cili tani është ndaluar nga Shtetet e Bashkuara sepse i është vënë sanksionet e ndryshme kompanive që punojnë në atë gazjellës. Pra, nuk është një çështje kaq e thjeshtë dhe kaq e vogël që të ulësh me dy këshilltarë dhe të refuzosh. Është një çështje e cila do debat dhe diskutime me njerëzit më të aftë që i ka ky vend dhe të analizohet çdo aspekt, sepse po merr vendime të cilat ndoshta mund ta determinojnë të ardhmen e vendit. Prandaj nuk është debatuar mjaftueshëm, nuk është shpjeguar mjaftueshëm dhe është hedhur poshtë shumë lehtë për mendimin tim, i cili ka qenë një nga gabimet më të mëdha që ka bërë qeveria Kurti.
Zotëri Ibrahimi, kënaqësi si gjithmonë të diskutojmë me theks të veçantë për raportet Kosovë-SBA dhe jo vetëm. Faleminderit shumë për kohën dhe anë.